çuna, mirë se erdhët tek një video e re. Sot ne do luajmë këtë lojën që unë e gjeta dhe e kam luajtur. Edhe kjo loja quhet Car Suspension Test dhe kjo loja ka bëj me kështu, me makina, po para se të vazhdojmë me këtë video, like dhe subscribe që të arrisim 40 subscribers dhe le të vazhdojmë me këtë banger. Okej. Kështu që të marrim makinat, ka shumë makina, ka dhe anije, varka, kështu, anije piratësh, qa mund, që s'ka. Por tani, këtë makina drift. Edhe çuna dhe goca, kjo motori ka një gjë që të bëhet ty që të fluturosh, shikoni. Kjo motori, nëse e përdorni në këtë lëndë që është Car Suspension Test, të bën të fluturosh, vlla, shife, shikoni. Wow. Oh, por është shumë e shpejt, duke shkaktuar që ti të bësh glitch. Shife, ja, këtë po thosha që mund t'ju bëj që të fluturoni, çuna dhe goca. E. Whoa. Daddy, chill. We. Për të marrë një solid makinë. Kjo makina. Që në dhe goca, a dini këtë makinën, ajo makina Brad, që ndryshohet, që thjesht është një, duket si makinë normale, po është një transformer, një ato, robot transformer. Ui. Oh, bro. Më shumë dava. Si, e di qarë, do rikri, me që pas ka kështu, o vlla, si plazh, do rikrijoj ato aksidentet që janë me aeroplane. Mam këtë aeroplanin e ushtrisë, s'pas ka aeroplan kështu normal, Boeing, do krijojmë ato aksidentet që aeroplani bjen në ujë. Por për fat keq, s'pas ka aeroplan kështu si naj Boeing 777 ose naj Boeing 888. O, sa shpejt, o vlla. Prit, do të presim pak se kjo avion është shumë e shpejt, çuna dhe goca, disa e shpejt është shumë e shpejt. Kështu që tani Popi Sigma Boy. Dilja shpejt, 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 shpejt. Jam shumë budallaq. Bro, nah, Jeep tripping, Jeep tripping. Jo, qarë, qarë si ishte ishulli i vogël, o vlla, what the fuck? Nah, Jeep tripping. Jo. Oh, duhet kem kujdes sepse po bjen ai kokos në kokë. Edhe bro, çfarë këto palmë, vlla? Mendova se palmët ishin masi normale, masi pemës normale, ma që janë këto palma kështu, ma? Edhe bro, kjo ishulli duket si ai icebergu. Icebergu që ka shkatruar Titanicun, sepse jo, shife, qa kjo, vlla? Thash si ishte vetëm një ishull i vogël. But hell no. Shkojmë tute para komplet dhe të marrim anijet. Ne marrim anijen e piratit. Po pse? Jo, kjo flamuri duket si ajo, flamuri i asaj. Jo, si është ai filmi One Piece. Piece One Piece. Po këto që janë? Qa më këto? Ramp? Që kërcen? Jo. Në kjo lojë është shumë e mirë. E rekomandoj që mund ta luani. Është thjesht një lojë që hec me makina, si loja Extreme Car Driving. S'mund të heq më. Se unë brapa! Ashtu, plas tontit. Okay, what the fuck. Oh, pas ka një rrugë si me dal jashta, pas ka një rrugë si me dal jashta. Let's go! Edhe anija është duke shkuar 200, 100 km në orë dhe tani është duke vazhduar që të shkojë 3. Oh! Wow. Që ndodhi? Që ndodhi? Fluturoj! What? No, jo. Something's not right here, bro. Something is not right here. By the way, më falni për zërin e backgroundit. Jam në korridor. Dhe më falni për zilën, për atë zërin që ngjuat ju. Mami duke punë më dika. Po bro, gjithë të cilët marrim makina. Machine. Apo më. Oh. Oh, prej. No, wait. Invisible car. E, unë jam ai Crazy Frog, e dini atë Crazy Frog që bë ato kangët? I am a Crazy Frog. Crazy Frog, I am Crazy Frog. We all. Jo, 90 oh. Jo. Çuna dhe goca, mos u tremni, unë jam profesional në si të heci. Believe me, trust in me, I'm a professional. I know how to drive, boys and girls, I got you. Kjo ishte shumë cringe, më fani, jam shumë da. Pes! Tharë se do më mesha këtë benzinën në ty. Free daily refill. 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 3 hours? It takes me 3 hours just to refill my fucking oil. Wee. Oh. I'm gonna kill myself. Oh, bro! Mos. Oh, bro, what the? Yo, what the fuck? Omar. Tu, ja. E gjeta! Si sirë mo e gjeta. Mutin, në mutit të mutit për mutit. E, bro. Oh, bro. Oh, wow. Kush e ka eksperiencu këtë gjë, like dhe subscribe. Shaka bëna, më fali. Qa është ajo? B2? Ajo B2 Spirit? Boom. Oh! Oh! Ngeca, më fal. Prej, kush o ky? Kush o ky? Kush o ky? Son Goku! Wow! Oh, ki, Son Goku. Nëse do bëjnë ai Kamehameha, mehamehameha. Wee! Eh, you didn't catch me. Ice area. Le të shkojmë te ice area. Bro, that was the longest jump ever. Damn. That was the longest jump ever, never, beaver, beaver. Oh, bro, oh, shit. Oh, shit, më falni për zërin e backgroundit. Oh, bro. We, oh! Geca, ready, yeah. Rea 2. Yeah, është ready, jo? Rea 2. Më falni. Oh! I almost got my oil refill half, bro. Come on, man. This is not fair. Life is not fair, bro. I swear. Bro. Nëse thot 59 sekonda derisa t'jetë e lirë, do vras veten. Ajo. Pra thot ka ready, okay. Që mo? 5 plus rocket fuel. Bro! Duket zoti me ureka. Duket zoti me ureka. Zoti me vërtet tha, e di qarë, e ne, e Gamer Boy do ketë pak të keq. Oh, bro! Can you just stop, please? E, oh, bro. Imagjino me ndodh mund një trale që kjo, disa i që më do isha. Because I want to kill myself. Free. Plus 5 rocket fuel. Inshallah e bëj. E shishir mo, bre. Shishir. Ejo, bre. Ui. Më fal, o Gamer Boy, më fal shumë, më fal. Më fal, ato qajt, Gamer Boy, është faj juj. Ui. Oh, bro. Imagjino, Gamer Boy, pasi dale prej loje. Imagjino kur ti them unë sa bëjnë 1 plus 1, kur thosë se ky 3, 3 ose 300 quintillion. E, më fal, Gamer Boy, shumë më fal, okay? Më fal, do t'jap 10 milion dollar të akaunti jot i bankës, okay? Të lutem, më fal. Okay, bro, dit për makinës, jam crazy frog. Oh, what is this car? That's my favorite car. That's what I was looking for. Okay, dit për kësaj. Të është ai jam kot pas i lidhi interneti. Okay, bro. Po të më makinë, më, stupid nigga. Wait, wait. Më falni për zërin në background, e çuna dhe goca. Yo, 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 what the fuck? Bro, bro. We, but drift. Drift, drift, drift. We. We. Ooh, oh shit, oh shit, oh shit. Si, oh, bro, se di ku jam të shku as vetë. Se ku mund të jam të shku, unë nuk e di hiq. Far, far se di se ku jam të shku. Oh, bro, oh. Oh, harrova me shty frenat. Bro, o zoti ma, ku jam të shku? Wow. Wow. Qa kjo makina, vlla? Qa kjo GTR që mund të në kajmë? Off-road tracks. Ne shkojmë te off-road. Qa dhe goca kam dëshuar vetë qatë zile. Jo. What the fuck? Që është ajo? Ka ngec makina. Oh my God. Oh bro, ka ngec makina. E shkreta me në letë zezë. Oh bro, ka ngec makina. Wait. Le të bëjmë. Stacioni i radhës, Ibrahim Kodra. Që dhe gotë, se të gjithë keni gjëra të gruën të që jeni në autobus dhe e dini atë gruën që thot stacioni tjetër, Ibrahim Kodra. Next station, Ibrahim Kodra. Jo, what? Oh, do bi, mo, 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 mo! Oh, nuk bikëm. Shqyr! Next station, Ibrahim Kodra. Ok, për si është gallat. Oh! Jo. Oh, të ra makina! E shkëta më në ditë zis. Edhe kjo ngecim. Jo, do të me pas kujdes mos me e kthy makinën shumë, se po e kthy makinën shumë, do paguaj 100 milion dollar. Jo një, as 100 milion mo, po 100 quintilion dollar për skandali që kemi bërë autobusit që e kemi dhunuar, e kemi torturuar. Më fal, autobusi kuq, më fal. Oh, bro. Ui. Oh. Oh, bro. Kam ngec. Dil jashtë plastanfit. Legacy belt. Kjo makina klasike. Qarë, më, jo, makina. Si di qatë mari. This is not a spaceship, bro. Oh, ma shpejt se sa avioni B-2 Spirit. Jo, jo, jo. Oh, për pak, për pak. Se di as vetë se kam mutin jam të shku. Wow. Oh, bro, se ku jam të shku nuk e di, ja shumë shpejt. Qa më kjo? Mini car obby. Obby, yeah. Unë do e kompletoj me avion, I'm cheating. Oh. Nuk e di çfarë ndodhi. Çuna dhe goca, oh, sëri ka qeshtë kjo video për sot. Shpresoj që të keni një ditë të mirë. Like dhe subscribe të arrisim 40 subscribers. Dhe ju shoh në video tjetër. Paçi.